rikthehet përsëri moti i keq në Durrës, duke lënë pas ditët e fundit ku temperaturat ishin thuajse pranverore. Sinoptikanët bëjnë të ditur se gadishulli i Ballkanit dhe i Apenin janë vënë në shënjestër të motit të keq. Në Durrës është shënuar edhe ulje ndjeshme temperaturave me 6 deri në 8 gradë Celsius, krahasuar me ditët e kaluara. Përkeqësimi i kushteve të motit, shoqëruar edhe me erë dhe rreshje shiu, ka sjell pezullimin e përkohshëm të punës në disa sektor në portin e Durrësit. Mësohet se forca e detit ka arritur deri në 5 ball, ndërsa shpejtësia e erës ka kapur nivelin e 16 metrave për sekond. Vështirësitë e motit të keq i kanë vuajtur mjetet e vogla të lundrimit, përfshirë këtu edhe peshkaregjat, teksa mësohet se probleme të dukshme në lundrim nuk kanë patur tragetet dhe mjetet e tonazhit të mesëm dhe të lartë. Sinoptikanët parashikojnë se ditët në vijim do të ketë përmirësim në rajonin tonë, si përsa e përket temperaturave, ashtu edhe sasisë së rreshjeve.